Nuk po lajme, kokë që mange, nuk po lajme, po porisi janë të reaqë me këto të terollit. Ja kanë lëruar ata mafje, ca të mira i kanë berë. Unë sot kam një takim shumë të rëndësishëm. Edhe më tha jo mua si do të daloj. Po na unda me i thashun. Se besoja jo, po qeshti. Kur ta shikoj vërteta jo. Huja erdi. Erdi, more, erdi. Amarildo! Ti jore? E. Më tha së bërë shakati, që shke unë që paska ti në të menove? Qatë, qatë thëj me që lidhe, unë me këtë unë kam që një vjeqë. I sa ka ishur mami im kur më lindi mua me. Po ja vleti se doli eroj. Bravo mami, lumë mami. Ta shi, dalim në temë, qa dhe më thoja, qa më thove? Po, të doja për një projekt bamirësie. Në hëmë pëlqenë si, da? Se, na që ti e ke zemrën e madhe, mua ma oqë e angjëli që do pranoje. Për qa bëhet fjallë? Ma thua ishme dhe shpejta. Ta si ta bim të qartë që fillim. Do best e vapë. Nuk do argjohet kokrën leku. Gjon me? E do gjova. E. Ta shi do më dalësht në te, mos më lodhë. Se jere shumë gjatë nga Kina. Asme, tani, unë që kur të kam parë për e të parë që në 2000-in, mua më ratë fikt. Ma, ma mbajve. Për zoti, më ratë fikt, me erdi mami me zorë ujë që më të përmendi. Pasaj, kur në zore atë këngën ti, ej, ti, puqi, puqi me mua, aty nuk e di do më thënë. Më filloj një lek-lek-lek aty kur do let e ringu ti një lek-lek-lek në stomak. Edhe më filloj një bëra një vilani, u bera për serum spital. Pasaj, kur nëzore atë këngën, ti, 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 vetëm, ti... Taj, taj, taj. A e, aty unë që atë rafillo sa fare unë. Ti këndoje në televizor, ti, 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 unë ta këtheja përgjigjen, po unë me unë. Ma bëre... Unë me unë, po që do. Ma bëre kokën dhalë, o njësh. Ta shi dë më thuar si e ka halën, apo të rrasë policinë edhe të të ngrejnë ajo në rrë. Na, na, vash, nuk bej dem unë me. Vetëm unë nuk jam, vetëm unë nuk bej dem, apo jo me. Unë jam i pa demshëm. Njerë për shembul, gjithë e blirë mami konserva, ja kështë lëruar atë ditë, edhe na erdi një macje të dritarja. Sa u afrua të konserva të jo, më thotë mami mua, zerere, trembe se në nagri, unë ala pa drekë. I afruaj macje sun, me u ja beri macje, ma më shkiti kema rashë. Qa thua? Vjetëm mu nuk jam i demshëm, po nuk të dua për atë gjemë, nëse mu në anë e zemrës... Ja, po kështu i demshëm, nuk duke është tipa... Në anë e zemrës i kam të sistemuara, onë, që kur yri në treg, love of my life, e nësa. Dë më thëmë... A ty unë oqja posterat e tu, i palosa me kujdes edhe në gjitha posterat e nësës. Qa thua? E... Dë më thëmë, pas ka zëvëndësuar, ka i shpejt? Jo, men, qa thoi ti me qiljete, ti ke vendin tend me. E, po ledzova në një nga këta libra atun që të ndimojnë besh prokopi në jetë. Edhe thoshte aty që të ecësh në kapitullin e ri, duhet që të mbyllësh kapitullin e shkuar. Edhe unë them që ta mbyllim këtë kapitullin ton, ti pjerdim të se nuk vlen. E, po... Mime, me keqardhje, po pra po, me keqardhje unë po të le. Që të mbyllat një kapitull, po e hapë për fare, vetëm këtë kam parun. Po ma u mërziti me qiljete, se mua më vjen për të qarë. Nuk i duroj do ndarje të unë me. Unë se di si do ndajmë na mami kur të martoj me Encën. Ore, po se më na del në një e tret në treg edhe për në lëdhe Encën ka malu. U lojna vendi, që në thojnë ti me? Shle unë të le Encën me. Që unë të le Encën, unë se le se kam frika karma. Se thonë që është e poshër që karma me. Karma e shuaj, për shembo, i bend qiqin në njerit e dera ti, në një aspin që ke një datë. E, po ta bend dhe a i tyen, se zoti është i madhë. Dhe që motrën, këtë drejtë, vetë me karmën mos u merë. E, tani qysh do e lemë, do ta bëjmë si burat, mos të qura vitim i kotë, mos asjasim, të ndajem i këshu si burat, pa lotë. Dorën. E, po, prit njerë, më të kishën. Po, do më këndosh i ka të këngën me, ti, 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 vetëm ti. Do më këndosh qik. Po, që t'i bëjkëti, në të e këndoj, t'ashtë më lodhe, më oqë të pinin, më oqë të sotë. Këndoj, këndoj. Taj, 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 vetëm taj, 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 vetëm taj. Që këndë të pambukore? Kam pambuk me alkohol se mbjet figët mua, kur këndoj një pa. Që, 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 që. Vazhdoj edhe një qik, të këpësha kur banë. A, mas nuk kam nerva, më lodhe, t'ashtë, do t'i kësë zbën. Do i keshme? Më lodhe, më oqe pinin sot, rëkë, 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 tërkohën. Mirë po, do t'i mbyllë si që nuk qikoj do t'uke ikur. Atë keqë, më su mërzit. Atë, të ka motra gjanë. Falim dirit. Miru pashë. Ikue! Tjap! Mame!
E mora kredin me, jale rova. Vura shpit shu si kapitali ma dhan direkt. Nesër, më bej robet gati me se nesër do iki që pa dhjerë qendë në Dubaj të enca. Kam blerë dhe Impala atlete originali me 35.000 lek. E po, më unëze për atletet, më unëze se do të ble unë këto hidrosanitare të rollis janë me 50% ullje. Mirë me. E, më bejgje për darkë me. Më bejgje për darkë se do marë unë a injet mirë, do marë në i tasje bapa të të lokali. Mirë me. Tani... Tani ngria zelin televizorin me se do këndoj cilieta me ardit sunin.